Sot ne kemi kënaqësim të mbipresim Egzona Jasharin, një vajzë talentuar dhe shumë anshme, që ka arritur të spikat në disa fusha. Egzona është trajnere e futbolit për vajza. Gjithashtu, Egzona miret edhe me fotografi, por edhe korvet e fundit e kemi parë, do më thënë që është miret edhe me aktrimin. Atëherë, sot do të bisedojmë për rrugëtimin e saj në sport, art dhe fotografi. Mirë se erdhe Egzona në emisionin ton Ritmi i Ditës. Mersi u gjeta, është kënaqësi e madhe që jam sot këtu me ju. Atëherë, Egzona, të paktën, çfar ju motivoi që të bëheni trajnere e futbollit, pikërisht atë për vajza? Jam rrit me dashurinë ndaj sportit, në veçanti futbollit, edhe më ka shty për shkak se kjo rrugëtim nuk ka një lehtë. Sidomos për një femër për me vazhdu futbolle. E kam qef të nesër sot që jam trajnere edhe t'ju ndimoj shumë femrave për mi o thonë që mundi mi thuj ku fit edhe aty ku rejthi naj bërë pa. Zagënisht futbolin njifet e vetëm për meshkull, për gjinin e mashkullore. Zagënisht, dhe kur thonë që e një femër trajnere e futbolit, pikërisht për vajta, disi ju duke si e çuditshme. Dhe më thonë, gjithësësi ne duam t'i thyem këto barierat. Po, edhe unë jam e këta, se mendoj që në sport nuk ka gjini. Nëse e don, e bon. Pikërisht ata. Atëherë mund të na thoni se cilët janë sfidat kryesore që përballen vajzat në futboll dhe si ndihmoni që ato t'i kalojnë ata? Sfidat më e madhe është mos mbështetja e tyne dhe rrethi, fjalët. Zakonisht përballen, domethënë, jo, ky sport nuk është për ty. Po, është për djem. Një vajzë nuk duhet të luaj futboll dhe zakonisht. Pikërisht kjo më ka ndodhur edhe mua. Fillon edhe prej familje, për shembull babi jam ka thënë, mos të kemi prish kont, nuk është për ty. Merru me diçka tjetër, kemë hub kohë. Mandej kur e kam pa talentin tënd, po, më kanë kërkra. Po, amo nuk janë prapë, duhet mi thy edhe ma shumë këta gjana që fillojnë prej familje e tani edhe në arsim, se edhe në arsim jam edukatës fizike, punoj. Unë kam fillu atë me ndru këtë mentalitet, edhe shosë se kanë shumë interesim vajzat për futbol. Dhe kjo është një shenjë shumë e mirë, do më thanë se ndoshta dhe vajza kur shohin edhe juve një trejnere e futbolit, ndoshta do të kanë guximin më shumë që t'i shprehin dëshirat apo hobin e tyre që kanë për futbolin. Atëherë, si mendoni që mund të ndryshojmë këto perceptimet për futbolin si një sport për vajza? Po thash, kjo fillon edhe prej familje, do të me pas për krajen, sidomos prindrit, që nëse ka që fëmija e ti me vazhdu një sport ose pa marë parasysh edhe diska tjetër, duhen me u përkra dhe mi nejtë mbrapa, sidomos të femrat kjo ndodhë, ma shumë. Pas taj vjen edhe, unë mendoj se edhe arsimi është pjesë që mundët me ndimu. O, kur kemi qenë në shkollë fillore, kemi pas të djemë të luim futbal, vajzat volejbol ose diska tjetër. Nuk kanë darë, do? Po. Tani e unë e kam fillu me, po mundona me ndru këtë gja. Kur kemi futbal, krejt futbal dojmë, kur kemi volejbol, krejt volejbol dojmë. Edhe kjo është, po, nuk bëj dalime. Dalime, mishkuj apo femra, tjesht për të luajtur sporti është gjithë të ti shumë i mirë. Nga kjo jam habit shumë, përshka këse po e shosë që ka shumë femra të interesume edhe e dojnë futbolin. Shumë mirë, atëhere përveç që ju jeni në një trajnere e futbolit, mund të na thoni si lindi pasioni për fotografin? Do më thonë tani si e balanconi, do më thonë pasioni për fotografin dhe për kushtim ndaj sportit? Fotografia, mendoj se ditën e sotit është bërë pjesë e jetës, kam qefë shumë me i kapë momentet dhe të mbesin kujtime. Fotografinë e përdori gjithko, ndash sport, ndash... Po, në vazhdim përshojim edhe që poshfaqen edhe disa fotografi të sportit, do më thënë ato dëshmojnë që jeni një sportiste, gjithashtu që mireni edhe me fotografi. Mund të na thoni se qëfar ju tërheq më shumë në fotografi dhe qëfar loj imazhësh preferoni ju të kapni? Unë kam qefë të kapë natyren, edhe kam qefë
momentat në varët me mbet kujtime ato fotografi, për shembull edhe në sport. Ja, sa peshoj një foto, është aty me nxënësat e shkollës, ku kam pas turnir. Edhe ju pëlqejnë ato, pëlqej, do të thonë, keni dëshirë të kapni ato momentet. Edhe shpesh herë shoh se komentet i kam që përcjelli pozitivitet, edhe kjo më pëlqen shumë. Ajo është domethënë një plus, domethënë edhe ne nga këtu, nga studio gjithmonë që themi të përcjellim një energji pozitive deri tek shikuesit. Po ashtu ju përgëzoi edhe juve si një musafire që po përcjellni një energji pozitive edhe këtu. Më vjen mirë. Domethënë a mund të na thoni se a ka ndonjë lidhje mes përvojës tuaj në sport dhe asaj që ju inspiron të kapni përmes fotografisë? Asë një. Domethënë a ka ndonjë lidhje mes përvojës tuaj në sport edhe që ju inspiron që të bëni foto në sport, ju pëlqen? Sko di, lidhja fotografia me sportin kanë... Janë dy gjërat të ndryshme, do më thënë, po thjesht, keni dëshirë që ti kapni ato momentet... Gjithashtu si sportit që shë e kërkon për kushtimin edhe fotografia të pjesë, atë cilësi e ka, gjdo gjo e ka Dë vetën, ashtu. Mund të na thoni se kohëve të fundit ju kemi parë edhe në disa përralla, domethënë të xhiruara edhe si një aktore. Mund të na tregoni më shumë lidhur me këtë eksperiencë, domethënë sport, fotografi dhe në fund dhe një aktore. Kjo është diçka shumë e re për mua. Janë hapat e para që po i bëj tani. Është edhe sfidë. Po edhe po e shijoj, tani se në fillim kur fillova ka qenë edhe stres, por tani jam duke e shiju edhe jam me një rreth që më kanë pritë shumë mirë, edhe aktorët, edhe produksioni Elsa Production, aqë shpejt jam liru, adaptu atë edhe i përshëndes për këto. Atëherë më bëhet shumë mirë. Është shumë e mirë. Ju pëlqen, do më thonë, si ndjeni në rolën e aktorës dhe mendoni ta vazhdoni këtë rrugë në të ardhmen? Po, kena edhe disa projekte, po tashti a do vazhdoj deri në fund me këta, nuk e dije, ja lam kohës me pa. E po, atëherë mund të na thoni Egzona se a ka diçka tjetër që dëshironi të provoni përveç fotografisë, sportit, aktrimit? Ose ndo një projekt që punoni aktualisht, diqka? Projekte ka, edhe në aktrim, pa edhe në sport. Po, sa i përket, a kësha dosh diqka tjetër, unë ma të tje kësha dosh të me jetu në periferi edhe me pasë edhe një shtalë. Ati kam qef kafsh tepër. Kjo është një idej që ma ne i kam ndoshta razilohet. Mund të shohim Egzonën edhe me një sport, temi me një gjëtil, me një hobi tjetër në të ardhmen. Atëherë, cili do t'ishte mesazhi juaj për gjitha vajzat e reja që ndoshta kanë interes në fushat të ndryshme si ju, por ngurojnë të ndjekin pasionet e tyre? Ju kësha thanë që mos të hezitojnë mi thy kufint që rethin a i banë, le të vazhdojnë, mos dorëzojnë asë njëherë, edhe mos të frigojnë nga dështimet, se gjdo hapë që e banë që përkushtohësh për atë punë, është ma ofër suksesit. Edhe le të vazhdojnë, mos dorëzojnë asë njëherë. Atëherë, në fundë, Egzona mund të natuash se ku e shë Egzona vetën më shumë? Për mes sportit, në sport, fotografi, apo në aktrim? Për dërisa muj me i bo, njerë për njerë kam atë energjin që për muna me i përbalu e gjitha, kam e vazhdu me gjitha, po sporti është që kam të krymë fakultetin, është një rrugë që e gjatë që e kam bo, edhe me ndoj që me sport kam e vazhdu dhe i në fond. A për tjerat, nuk e di. I kemi me pykpytje. Po. Ama është përvoje jetës. A, është të fra. Egzona, të faleminderit edhe njëherë shumë që ishit pjesë emisionit të Ritmit të Ditës. Shpresoj që në të ardhmen kur do të bëheni edhe matë pjesën që e përmendët në fund që të jetoni në periferi me kafshët me gjëra, do të vim të ju vizitojmë edhe atjet ju inqizojmë pa tjetër. Faleminderit edhe njëherë.